Shërbimet e komisariatit të policisë Krujë në vim të punës për kapjen e shtetasve të shpallur në Kërkin kanë kapur dhe ndaluar shtetasi me iniciale TB 29 vjeç, panues në një fshat të Fush Krujës. Ky shtetas i shpallur në Kërkin pasi si rezultati veprimeve të thelluara hetimore, gjukata e apelit të juridiksionit të përgjithshëm Tiranë i ka caktuar masën arrest me burg. Shtetasi me iniciale TB në bashkëpunim me dy shtetas të tjerë të arrestuar nga policia e Kurpinit gjatë operacionit të koduar Bukshëshi i zhvilluar në muajin dhjetor 2021 kishin përshtatur me llampa në një lokal në katin e parë të një banese në Kurpin për kultivim të bimëve narkotike. Gjatë kontrollit në këtë ambient u gjetën 506 bimë narkotike cannabis sativa, si dhe 58 kg lëndë narkotike e dyshuar si etil. Ky shtetas ju dorëzua drejtorisë vendore të policisë për hetime të mëtejshme.